Ermira, emri i vërtetë së cilës është i njohur për redaksin, por është ndryshuar për çështje sigurie, u rrit në një familje shumë antarëshe në një fshat të Kuksit në Shqipëri. S'ka qenë fortit e lumtur. Sa din aty të shtëpia jame, slike babi me dorë për jashtë, e që adin. Ermira mbaroi vetëm shkollën filore dhe me të mbushur të 20-at, baba i saj vendosi ta martonte në një qytet të Kosovës. Fillimi i martesës ka shku një herë mirë, ndër ku linda djalin. Masë linda djalin, janë nisën probleme, tërturat, dhomë psikologjike, rrohje, krejtërën. Bashkëshorti, rreth dy fish më i vjetër se ajo, kryesisht për shkaqe gjeluzie, si që rëfen Ermira për zërin e Amerikës, ushtron të dhunbi të dhe djalin. Për 6 vjet, Ermira qëndroj me të për kundër dhunës e vazhdueshme fizike e psikologjike, e cila si që rëfen ajo e ka shtyrë në disa raste të provoj të japë fund jetës. E kam ko pëthri, ka adin, që ashtë që më konë nërvaz, u konë dhe djale, se kam di që konë djale për mas mjedin, të nga djale me heke thikën, ma mas dhe ka adin kështë. Aktualisht, Ermira ndodhet në një nga shtëpitë e sigurta në Kosovë, të cilat strehojnë të mbjetuarat e dhunës në familje. Pa edukim e pa punë dhe pa mbështetje të familjes, ajo thotë se sfidën më të madhe tani e ka gjetjen e strehimit të përhershëm dhe punësimin. Për kërën e familjes se kam heq, babi ka kërcenu, vllavi i madh ka kërcenu me jetë, nuk ujme shku në Shqipni heq, me ka një babi për shumë që thotë hajtë për kroja din, për ty me ju. Më kanë kërcenu, më kanë thonë që se vjenë Shqipni të vrasëm, e rrimi qatë njëri, së po më me që jetë, se unë jam të rej për shama, unë jam duke u fëndu, jë boba jam, asë vlavi jam, asë motat, kërkush. Në të njëjtën shtëpitë sigur, Ermira ka qëndruar edhe 4 herë të tjera për gjatë viteve të martesës së saj. Më se kështë thonë femna me valla të bas mës e provani mu këthy mu asë një shansë veçon adën 5 herë. Hatri djallë për heqë, bas hatri fëmis, asë heqë, jetë lirë edhe u kry mu. Ma mirë. Mësrimën i dhënus. Drejtuesit e strehimore, si thanë zërit e Amerikës, se nga muaj janar deri tani në këtë institucion kanë kërkuar strehim mbi 140 persona, ndërsa gjatë tërë vitit të kaluar kanë qenë të strehuar 171 persona. Adelina Berisha, nga rrjeti i grupeve të grave të Kosovës, i tha zërit e Amerikës se rastet e përsëritura të dhunës po shëndrohen në femicid. Neve si vjet na është vra një grua në dyert e qendrës për punë sociale, neve na është vra një grua e cila për vite me radhë rastin e ka raportu në institucione, mirë po për shkak të stigmës, për shkak të presionit social që gratë kanë, e ndjera ka tentu në rrethana ndryshme ta shpëtoj martesën e cila fatkeqësisht e qoj deri tek vrasja dhe tek vdekja e saj. Zonja Berisha thot se dhuna në familje që kryesisht është dhunda i gruas mbetet dukuri shqetësuese në Kosovë. Ajo njeh përparim në luftën kundër kësaj dukurie me theks të posaçëm në rregullimin e kuadrit ligjor, por thot se ende mbetet shumë punë për t'u bërë. Përmes sistemit të arsimit, ne të edukojmë të rinjët të reja, fëmijët tonë, për liri, për të drejtat dhe për respektimin e këtyre lirive dhe drejtave të njëri tjetrit. Kjo do të thotë është një këshill kështu e rrjetit grave që është e patjetërsueshme dhe është tërsisht e nevojshme momentalisht. E dyta, mendoj që gjykata duhet të jenë më serioze në vendimet që i marrin. Ne nuk e kemi synimin që secilin burr ta fusim në burg, mirë po e kemi një kod penal i cili për secilin vepër penale i ka parapa edhe dënimet, prandaj gjykata duhet vetëm të qëndrojnë mbrapa këtyre dënimeve. Gjatë një veprimtarie në kuadër të fushatës 16 ditëshe kundër dhunës mbi bazë gjinore në Kosovë, e cila u hap javën që shkoi, rrjeti i grupeve të grave të Kosovës tërhoqi vretjen se në vetëm rreth 2% të rasteve gjykatësit shqiptojnë dënime me burgim, ndërkësh në 98% të rasteve shqiptojnë vetëm dënime me gjoba ose me kusht. Si pas të dhënave nga policia e Kosovës, nga janari i këti viti deri në muajin tetor, janë regjistruar mbi 2500 raste të dhunës në familje, ndërka gjatë tër vitit të kaluar ishin raportuar 2639 raste. Që nga viti 2010 deri në gusht të viti 2024, në Kosovë janë vrarë 58 gra. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.